format ku përdoruesit shumë lehtë mund të kenë qasje në substanca të ndryshme narkotike dhe t'i porosisin ato. Ne kemi zhvilluar një intervist ekskluzive me një nga shitësit e substancave narkotike në rrjetet sociale i cili ka folur në kushte anonimiteti. Do të ndjekim intervistën dhe më pas do rikthehemi në studio për të diskutuar me tëftuarit tanë. E të cilët janë Muarrem Ademi, Memi, pjesë e qendrës Labirint e cila merret me ndihmesën e personave të varur nga drograt, edhe gjithashtu me Amir Berisha Greku, një person i cili tashmë ka kaluar këtë problem. Fillimisht ndjekim insertin dhe pastaj kthehemi në studio. Patjetër. Po, unë jam i Prishtinës, edhe jetoj afër qafës, edhe mirëma me tregti. Çfar tregti e? Po, me biznes me marihuanë. Kush janë klientat të to? Klientat janë një rjetë të njerëzve, po këtë janë mirë online, shkon kjo. Online, qysh online, më shkruin ku je, që të sa për dënë, që kaq, edhe që të bëhet, më thonë kjo farë punë e biznisit. Qëfar loj droga është shetë përveç marihuanës, a shetë një drogë tjetër? Ta është për momentin po, kom shqit edhe ma herët të rifarë drogët, të janë i spej marihuanës, ekstazi, kokainë, MDMA, këtu zakonisht i përdorin rinia e Kosovës, të më thonë. Sa kushton, për shembull, cilat janë çmimet? Po, marihuana është në treg ma e lira, nërso ma e shtrejt është kokaina. Kokaina në vort është ndohet me gram. Një gram kokain kushton të avaj dhe 100 euro, që e blin përdorusi. Nërso ekstazia një kokër për me blej, klienti është 10 euro. Nërso MDMA apo këtë janë kjo është më thonë drogat klubeve që përdorin sako në shtrinia ku shkojnë në për evente, në për naja, në për qështo. Qysh i gjenë klientat e të ku i gjenë, qysh më në shmedit, kush o klient? Po zakonisht kjo shkon punë klient mas klienti, është puna që e kom një përmes platformës Snapchat që është apo sistemi operativ i Snapchatit që është të më thonë mu më shkruun ku je, unë i ka dhe jem qëto të vjëm interesun për qëto qështë ose për shambullu më shkruun një klient më të regon që e kom një shok qështë qështë po të në me vo me blej qëto ose po të në me kry qështu e në na edhe që kjo është, dhe më thonë, këtë buhet mirë online. E kështu, kush janë klientat, qëfar moshe janë, qëfar? Po, kush janë klientat, ka të li farë moshe, po janë i spej moshes 18 vjetë në i sen, në 19, dhe e rinë moshen 20-25 vjetë. A përdor platforma tjera përveç Snapchat? Po, po përdor edhe Telegram. Po, amon kryesisht, mas që mdi që përdorit është Snapchat-i këto. Sa është tirë me gjithë në diler, mi thonë, është në Snapchat? Po. Në është ta 10 minuta. Edhe, a kanë krejt akses, a mund krejt? Po, krejt kanë akses, dhe më thonë. Qdo njëri, qdo i ri, apo kushdo i të mundet me vos akses ato. Apo ki raste kur të shkrujnë dhe fmi? Të rikështë? Kam rosa dhe pe i cmive, mirë po me cmi nuk shes të cmija. Zakonisht moshës madhore 20 jetë edhe të naltë. Qëfar droga po kërkohen mas shumë të online? Ta është bë online marihuana edhe kokaina që të janë dy droga që kërkohen që ta është mas shumë të. Po folje për në qytetë të Prishtinës,
këtë antidroga që i lidhë mas shumë ti. Po ko, normal, edhe ekstazia, ko edhe MDMA, ko edhe shrumsa, më shrumsa që i përdorin, ko GHB-a, LSD-a, nejse këto janë pak ma të vogla që janë hi, amo kryesisht marihuana dhe kokaina janë qëto dyja që i përdorin. Cila prej, ju cila, po, a kene edhe ftyra publika, atë karon e shi drogë ftyra publike? Për ftyra publike të une nuk kam, po mundet me posë për shumë ndaj shok jemi që është ai diler, mirë po kush janë ata nuk e di. Sa një është i rrezikum me dërgu fotografi në për Snapchat, në për... Po... Prej policisë në këtë rast? Policia fatkeqësisht, më i më thonë që ka shumë pak akses të dy rjetët që janë Telegrami apo Snapchat-i, apo me thonë mas mirë të heqë. Mirë po, ndina i rrezikum kur nëse dikush mi marë fotot apo mi banë foto dhe ja dërgam policis, vetëm në atë rast të me thonë ndina i rrezikum për policis. A më ndësh me dite nëse jetu përgjur një dikojna kur jetu full me ta Snapchat? Ja, nuk më ndësh me dite. Dhe me thonë se është i vetë në platformë, i me thonë që nuk përgjohet Snapchat edhe Telegrami këto dia. E kështu, a ki kontakt edhe me njerës tjerë që i bujnë punën tane? Po, normal. Edhe, a i përdorin edhe ata? Po, njëta platformë i përdorin edhe ata. Snapchat edhe Telegrami këto dia. Sa kështu parafërsisht, sa më me konë? Dhe njësa gramë në shmishik mërëna ditës, përmes saj platforme, dhe njësa gramë? Po, kejnë vërët në bosë, mërëna saj platforme, të ashtë one, me më thonë që me mishit 50-100 gramë dite, ose ma pak me i sen. Po, kryesisht, ma spok që është 50 gramë, dheri, hajda dhe leni, mesatore 70 gramë me i sen. Edhe, qysh ndalët kemë klienta? Sa klienta i vjenë? Po ta është gjitho klient në dite vinë që blenë 3 herë në dite, me më thonë që në 2 gram, ta është lëgare 3 herë në dite, 2 gram i bjenë 18 gram, brena dite i morën 15-20 gram dite, një klient. Po folje, për marionë, a për kokainë është punët ka për jatrinë, po kokainë është ma e shtrejt. Zakonisht e përdori njerë që e në bimush 30 vjeqare, më thonë që kam pak ma shumë pare. Ndërsa kokaina është gromi 100 euro, po zakonisht 3 gram dhe në 4 gram i marrin në dite. Kokain. Dhe thot, kërësysh shumicën e funës e bënë përmes rjetët sociale? Krejt funën të bënë përmes rjetët sociale. Blerin e tynë me shumic për mes rjetët sociale. Mëj me thonë edhe ka vjen, do më ka vjen të së droga mëj mi të përmen. Paka shumë me t'informu. Ka paka shumë? Po, zakonisht Mariona vjen pi Prizrenit, Gjakovës, po folje për to venet ku fitore që janë me omen e Shqipnis. Kokaina njëtë, edhe ajo shkojnë që të përmesonë në Shqipnisë që i vinë kësajde. Nërsa ekstazia edhe këtu që janë narkotikë ta me... që janë ma shumë klub droga apo kupton, janë këtu që vinë dy pika janë, pi Shkupit edhe pi Beogradit. Po, zakonisht, këto në një njerës që për, do më thonë, përrasisin edhe përmes platformës Black Market, nëse këndë gjuhë në herë. Dhe Black Market është në një website që nuk përgjohet, jenë të lidhë në rinia e Evropës, apo më kryesisht Hollandës që qesin, në më thonë, të lojët e droga, të e posë para si shrumësat edhe ekstazia që i vinë për Black Marketit, edhe vinë në format klodrav, për thmi, në më thonë, që i bonë për mes postës, nërso pagesa kryet për mes kryptove, kryptovalutës. Okej, Gjinit, a i ka ma shumë moshkuj, a... Gjinit, me i me thonë, njëtë, njëtë, si bura, si gratë, njëtë, më thonë.
Më në thonë është një 55% burra dhe 45% vajza, po gra. E sa i përket, a ka raste kur vinë të kërkojnë drogë pa pagesë? Po, normal, edhe ato janë raste shumëta, po kryesisht klienta që i kam besnik, okej, okay, ta bënë, ama të tri normal që jo. Edhe, për fund, apja vjenë më marë, më marë kejsë të rëzik, a vjenë më marë me shqipë? Normal se po ko përfitim, ma shumë se ne shumë ko përfitim për kësaj punë, në më thonë. E kështu, a ki shokë që të kanë rapë për? Po, jo, Denive, po zakonisht bojnë letë për kësaj punë, shumë marim pare, e me që të vore tani për paguin avoko, po dyqysh është spëdit, nërë që për kësaj punë pare, po që të pare të është një arti tani në avokata. Mirë po denimet janë një vjetë dhe një vjetë në sëndzoj. Me sene, që me thonë, pak ma të vola, po me droga nëse ka sasit mave, për shumë 2 kg, se pas pej 2 kg të nalt janë normal të rëzicet janë edhe matë moja 4-5 vjetë në i sene. Jo, hale. Atëherë për shëndetje, rikthehemi edhe një anë studio, po nisemi prej fundit të intervistës ta, hala nuk jam arrestu për këtë punë. Realisht, sa është shprehen kjo dukuri, po filloj me ty, Muharrem, në vendin tonë, blerja drogave online? Dukuria Darknet, apo përositja online e drogave për mes websajteve të ndryshme, është pranishme në Kosovë, mirë, por nuk është, si me thonë, dukuri shumë e përhapun. Zakonisht, disa lloje drogave të cilat nuk gjinden në Kosovë, këto përositen për mes Darknetat të ndryshme, kryesisht për mes Holandës edhe Çekisë. Si që janë, për shambull, amfetaminat të ndryshme, LSD-ja, para dikojmë 5 viteve kena pas problem me GHB në Kosovë, ku GHB-ja gjithmonë është përositur online, si dhe janë disa droga rekreacionale që quhen, drogat klabëve që janë MDMA, ekstazi, edhe paga shumë stimulant të ndryshëm. Por ato që faqen shumë lirëshëm në rrjetet sociale lokale, kuptimin e tregut brendshëm, si në Instagram, Telegram, Snapchat, janë këto prezente në Kosovë dhe porositja atyre bëhet shumë me thjeshtë, të thotë nga telefonat e secili njeri. Në fakt, porositja online nuk është edhe aq e thjeshtë, për shkak se ti duhesh me njoftë atë person për me komuniku. Këto rrjetet sociale, pak a shumë duhesh me bëhë friend mas pare atë personin, duhesh me bëhë shok, mas nej me komuniku me të. Menaj që si dukuri, pa tjetër që është prezente, mirë po jenë rrasit izolume ku drogat përësitën online. Zakonisht bëhet komunikimi online. Po shqitësi e tha që për 10 minuta mund nga gjejnë, jemi të qasë shumë. Po, komunikimi bëhet online, pasaj dërgesa, si me thamë, bëhet të personi online. Sa është shtirë me gjejtë sëtë me përësitë drogat? Jo, dhe ishte më ndërhy që tha mejmi nëse nuk është e theksumë, do me thonë, si dukuri, kjo shqitja online, mundet që shpejt më konë shumë e theksune, o këpëtën? Se sikur si ven që djetë që jena pa pune, me zi presë me fitu... Besoj që ka njëri që i thot jo, nuk po të presë, a? Bra, me zi presë me fitu... A i përmeshito është aty edhe të ashtë të... Parën ma letë edhe mas nej kër e shef që kjo për... E pas ka gjithë këtë mbyrë me njëherë, janë isi në kapin e mësojnë, o pëtën se për kësi punë, masi popull... Nuk do shumë mendë është, apo? Dalohemi. Basë të eksperiencës tonë, për shambull, cëllat janë format që blenë? One, në atë ku, më të kalëzu drejtë, më të eksperiencës që këmë pasë, nuk ka pasë si shqitje online. Këna pasë shokët që i një njofë njone me tjetërin, këna pasë besim të njone tjetëri, shambull, mu më ka qukë të dikush që, une shambull se këmë njofë të atë person, po një shokë jemi, më ka qukë të ajë person, a i ka besu atina, dhe një më shua, online, kjo është dukuri, ose shumë e thonë njëra shumë e kjeqe që mundet më përhapë shumë shpejtë edhe mundet qëshën rinja që dinmemi ma shumë që në dvarën ma totalisht në lojdojnë droga, ta shtë i kanë me gjithë mirën edhe ma të kolleshme që me morë. Amir, për ty është lajmi mirë që ti tash më je një ishë përdorues, ti kur ke qenë në këto ujra dhe më pas ishë ruar dhe gjithë që ka kalu në mirë. Unë e dëgjoha në rëfimin që kështë e bërë shqitë si drogave, tha që unë nuk ju shes,
njerëzve në moshë datë të përsoare. Ka rajt. Ka rajt. Keni nisë personalisht me përdua? Ka rajt. Unë ja kom nisë, unë ja kom nisë dikur 17 vjetë. 17 vjetë, mos të nashtë edhe ma herët, po flasë për heroinë. A përkënë, si për Marion, ja kom nisë 15-16 vjetë. Në 15 vjetë? Po, nuk besoj që Gjilera... Kaj, për mjanis, qysh janis, e sa ke pasë shtirë mu qasë në droga në atë ko, edhe qka të ka shti ty, për shambull, me qenë pjesë e qasaj jetë, lifestyle? Filimi, qërë me nëherë mas luftës në Kosovë, se të mos Prishtinë në shukis, si Texas, a kuptan, të ashti me hi pak në atë farë, inin e shoshnis, a kuptan, barit të janis, me marë në atë ko. Ta nështu që pak me një malsia, pak do probleme, palidhje, për zakonisht me një malsia është në këto punë. Sa e po të shtirë me kryu atë rethën? Shumë kolaj, si do mos Prishtinë të e për kolaj. Si do mos kur ki pare, i në të afruhën në krejta, këtëm. Ta një e shef vetën, që kush jo më një farë lej baba që pithojnë së vetës, edhe... Pra të janë njëse e fillon një grupë i vogërë, mas në një tjetër, mas në një tjetër, shtu që. Ka një legendë që thujnë njerëzit që në base me përdorimin e substancave narkotike, si që është marihuana, gjithë cilin e kanë legalizuar shumë vende, nuk mund të hysh më thellë. Nëse je përdoru si marihuanas, aty përfundon gjithë shka. Në të regojtë ti, si e bërë këtë kapërcimi me marihuanas e droga të tjera? Dhe ashtë, a qëndron teoria që me dëvërtet marihuana nuk të tërheq më shumë, në kuptimin që nuk kalon në substanca më të rënda? Me thonë drejtën, se cila e ka tripin e vetë, atë ndjesin e vetë. Marihuana për kokainës, kokaina për heroinës. Dhe ne ka atë ndjesin ndryshme. Nuk janë të baraba, nuk janë të njejta. Po prej kureshtjes, më në shmija njësë mas nejpi marihuanës, hajtë të aprovej, mas i marihuanës më ka bu kur gjithë, hajtë të aprovej heroinën. Ta një njësë me heroinë, një mujë, dy mujë, thëtë hajtë se dhe kjesë pëmbej ka kur gjithë, të vazhdoj të utjet me kokaina, kuptan edhe shtu që. Shtu që pej pikureshtës janis, prej kuriozitetit me provu, apëtin se jo që ka persona që shamë më sët një që të në kuhën, jënë me të marihuana, kuptan ka më dhe shoshni. A mo është problem, kuptan se më është me ka përcy. Kureshtja, kuriozitetit që të në me kësy pej drogës tjetër në drogë tjetër. A ka raste që lypin trajtim, po që jënë të varën prej marihuanës, sepse është një farë lojë legjendë urbane që marihuana nuk kryon varësi? Pa tjetër që marihuana kryon varësi. Marihuana është, ose kanabisi, si me thonë, është substancë narkotike, hem kategorizohet e depresantët, ku varësia kryohet mbrana një periude mjaftë shkurt. Ideja është që është vërtet se kanabisi konsiderohet si drogë ma e letë, kërë i krasoj me droga tjera, mirë po kovarësi psikologike, jo fizike. Aktualisht në Kosovë dhe ishtë amë ndëllidhë maheret me pytjen që i bënët Amirit, mosha mesatare fillimit përdorimit drogave 16 vjeqë, ne e kena një databazë në qendrën tonë, ku i kemi 2800 persona të regjistruar, dhe prej ty në mosha mesatare gjithë përdoruzë aktualisht është 57-30 vjeqë. Mirë po, mosha mesatare fillimit përdorimit, kur dikush ka fillu për herë të parë është 16 vjeqë. Arsyet pëse fillën dikush me përdor droga, ka shumë. Po ato i përmene dhe Amirë, është kureshti është e para, si faktori parë, mas nej është... Mungesa edukimit, më danështë ta? Nuk isha me thonë, është ma shumë qenurit... Aktualisht kanabisi është enë, me përdorë kanabis është enë. Është presioni bashkë moshatarëve, është një nëndër faktorët, mas një traumat e feministë hershme. Mirë po, nuk mëjnë me thonë që, si me thonë, kanabisi nuk është drogë që s'kryon varësi, ose që nuk mëjnët me të shtime përdorë droga tjera. Këtë ka njerët që i keni në të bazën tuaj, në qendrën tuaj, Labirint, a e ka njësë me bindjen që unë e ka përcej këtë fazë, unë zvemi varur dhe gjithë që kam baron këto. A e kanë marë si a i gare këtë punën e përdorimit marihuanës? Menoj që i përmena dhe marët, faktor pëse dikush provën, diçka është përshka këse dënë, si me thonë, me sfidu vetën. Kryesisht adoleshenca është mosha me sfidu se për gjithë neve, edhe ku të rindë nuk pritojnë me hullumtu, si me thonë, me ndjenjat e tyre. Arsyja pëse kalojnë personat prej marihuanës në droga tjera është përshka këse
marihuana apo kanabisi ta hap derën për me provu sene e tjera. Si me thonë, ta hek friken ekspari, pasaj të najt me shëqni me dosta, dikush pe tine mund me kom përdoru si najt droge tjetër dhe mund me ta ofru ty. Mirë po, jo do më zëshmëreq pëse ke pi një herë marihuana, të pa tjetër që kime fillu edhe droga tjera me përdor. Amer, pak a shumë një edhe preofër historinë tane. Kur është qaj momente që e morët të porzë, me thonë ashtu? Momente që nuk e vrenë kronë, nuk e vrenë kur e mërë të porzë. Dëriso ki pare, ashtu, nuk e vrenë që e mërë të porzë, se nuk e lem vetën kriza. Për momente që jetë pa pare, atërë e shetë që edhe njerëzit për largohën, edhe në janë isë më mirë me probleme, me punë të këshia, shkur që me dalavele, me rana, me sene, venë, që aty e shekër që të largohën edhe njerëzit, edhe tani, kur të largohën njerëzit, e shekër vetën që në me jetë të shku është poshtë. Po, për shambullën e të këmpo edhe në gjendje, kur ke qenë të keqe fizike edhe mendore, si pasoj e përdorimit, që është diçka krejt tjetër asaj që përdo kështë sëdë. A nuk të pengoj kështë ajo gjendje, ti me vazhdu edhe me marë? Alo? Po, nuk, qëre, nuk dhimët asë vetja, kuptën. Nuk, unë e këmë thonë të besime që jëmë kongë këtu në emision oksigen, këmë thonë, nuk i asë leckë, a kuptën, leckë kanë prapë shërbën për diçka. Ti nuk i asë leckë kur jenë atë gjendje, a kuptën. Qëka me nënë një person që atë gjendje? Vish me nënë arritë dhe të shuma ose doza që do është me marë dhe kaqë. A ke bo nërë në i budalallëk? Shumë budalallëk e jo, pak për shumë budalallëk e so që nuk ka njëhme. Po vjedhje, rranat ndryshme, gjithë shka. A na e përshkruan një krizë nga droga? Si është ajo? Çfarë përjetimi është ajo? Është... Që në mëjmë e një mu pak? Nuk mund është me përshu me fjallë, se mundët me një mu pak a shumë edhe me ime, po nuk mundët me përshu me fjallë. Ideja... Agresiv. Agresiv. Ki edhe smuj, edhe kriza psikike edhe fizike, kuptën. Dhimë të trupit, halucinacione, dhe më thonë, kriot pështyma, ngulfatësh, ato janë njësën vështë të shtitnat, vështë fillimet e krizëve janë. Mas nëjë pagjumësia, dhimët, dhe në thonë një ketë i tjetërsun, dhimët pa përshkrume, si psikike ashtë dhe fizike. Ideja kriza, simptomat e tërheqjes që quen apo kriza, që një personi cili merë heroin kohë gjatë, heroina si formullë zëvënsuse të hormoneve apo të neurotransmitterve që i kemë në organizëm jenë dopamina dhe endofrinat. Tash, endofrina është një neurotransmitter që në shërben neve për zvoglim dhimbjeve. Për shambull, nëse e pickën dikon pak në trup, edhe nëse qaj person nuk ka endofrin, te më nësh me dek për dhimbtes. Po endofrina është qaj neurotransmitteri që ty nuk lejan me ndi qatë dhimbten. Tash, kur të merë personi kod gjatë, heroin, këto neurotransmitter fillojnë mus me prodhumo, asë dopamin e asë endofrin, përshka këse është duar dishka për jashtë, do më thonë e gatshme dhe trupi automatikisht nuk e prodhën mo qatë sasi të mjaftushme sa i vynë organizmit. Tash nëse mërti 1 vjet, 2 vjet, 3 vjet, ato jenë si pelgje që thohën. Edhe tash momentin që të lëshën heroina, që heroina të mon 5 orë, 6 orë, maksimum 8 orë të fillestart, ty fillojnë krizat. Kriza është, do më thonë, fillan një farë që regullimi i komplet sistemi të në të mbrandë shumë prej atina fiziologik dhere të fizik. Përshka këse të mungojnë dopamina, të mungojnë endofrina, të mungojnë që të neurotransmitter që ti ishdoshtë mi posë, që nuk jëmë prodhu gjatë qësaj periudhe që ke marë heroin. Kriza përshkruhet paka shumë si kur për shambull një grep shumë i keqë që të karo, për shambull Covid-i, po shumë fyshoje me një 50. 50? Nuk është problemi vetëm të aspekti fizik e fiziologik. A jo në gjithëm njerëzit për tu, se duat i teksoj o antekqia, që njerëzit uroj shumë që mësë dvimë në to situata, por a janë të vedishëm me që se ke pas rast të shoshë dhe nga afer, a kanë qenë vedishëm për që to kriza kështë mdoja që nuk ka
moment në botë që mundet me i zavendësu kuptimin që ti mundesh me marrë kënaqësi ndoshta fillimisht, por tu e ditë që të çmem që dush me pagu në fund, a kanë qenë vetëdijshëm? Jo, shumica për dorëzve droga që kanë marrë heroin nuk e kanë ditë për krizat. Domethënë, bele nuk e din që janë varrën prej heroinës derisa ti tregon dikush, apo kupton ata mendojnë që i ka kapur ndaj grep ose diçka tjetër. Mirë po, derisa ti tregon dikush hen kriza koke, apo kupton. Tash ideja është që shumica e përdoruzve të heroinës, sidomos në Kosovë, kanë fillu vitet 90-ta dhe në fillim 2000-të. E që të do është ta mundal, tash, nëse ata kanë qenë vitet 90-ta dhe vitet 2000-ta, dhe është një farë grupi paka shumë i sistemum prej organizatës të juj, cilat janë drogat që realisht sot janë rreziku kryesor i shoqërisë? Aktualisht, më përthëm edhe në erë, nëse në 2006-2007 në kena pasë rrëth 5.000 përdoruzve të heroinës në Kosovë, aktualisht janë rrëth 1.000 në krejtë Kosovën. Po folëm për heroin. Ka ndodhur me pjesën tjetër e kanë lënë, ka shumë prej tyre që e kanë lënë, ka shumë prej tyre që ndihin program bajtës me metadon apo me substitutiv të ndryshëm. Mirë, po edhe ne si labirint kena edhe që kanë vdek. Po ka edhe plot që kanë vdek. Ne si labirint jena përqendruar shumë në sensibilizimin e, si më thon, të opinionit gjën që heroina është e keqe, heroina të vret. Edhe shumica të rinjve pak a shumë e din edhe prej shoqënisë që heroin nuk bën me provu. Qa ka ndodh është, si me thone, kina lon pak anë është kokainën. Ose, edhe këta shumë tinglove, thuti, këto tjera të bënë me i provu, po... Po, jena përqendru krejt, edhe këtu në Prishtinë, a mujna me diskutu me njerë, gjithmonë nuk kona jo ideja... Tjera të mujna ka pak. Ideja që heroina është droge keqe, heroina të shkatrën, e për kokainën, edhe në është droge bosa, droge VIP-ve, qa ka ndodh është një trend global që nga ka përfshi edhe neve, e sidomos në Evropë, është përdorimi kokainës. Prej 2017 ka shpërthy fuqeshëm në Evropë, ndërsa te ne kulmin e kanë 2019. Tash aktualisht ne besojmë bas punës sonë të përditshme në teren, se janë rrëth 10.000 përdorus të kokainës në Kosovë. Që na e këna pas problemi matë ma, po them edhe në erë që ma heret me heroinën. Tash heroina ka ra mjaft në dishëm përdorimi tyre, mirë po kokaina është këgja problematikë. Që janë të regjistrun, apo 10.000? Jo të regjistrun. Pa, janë në bazë punës sonë për dëtshme në teren, edhe që vinë me kërku në dim, kalkulohet një shifë që janë rrëth 10.000 përdorus të Ukrajinës. Po që e pro, pra me ata që zvinë me kërku në dim, mojnë me thonë rrëth 15.100% jam. A merë një pyjtje kështo, e përmenda që e potencove në faktë së është të full, mu arremi që do da dhe kam vdekë. Unë personalisht një persona që ka ndrujet si pasojt drogës. A një të dikën edhe akine historime në atë regusit që shmujnë me ra deri në qatë? Unë kom pas rast që shok jam i më kom prezent ati kur ka vdik për overdozës, një për me në emnin. Po, po, të rujnë privat. A ka qena i momenti kur ti je këthy timin? Ja. Qysh ndodhe? Po, ka bu një loj pauze aji, a kuptën? një muaj e gjysë dy, dhe masnej ka marrë atë sasin që ka marrë para një muaj e gjysë ose dy. Edhe ajo pe overdozës ka ra, dhe më thonë, u vdekë. Që ka ndodhë tjau? Overdoza është 50% një, se dhe në këmëra 5 herë overdoza. Që është overdoza? Që më thonë një, si në gjysë vdekje e kja. Gjallëdjekome? Gjallëdjekome, fiks. Së më isha me gjithë. Bash atë fjallën e dukate. Gjendje kome. Edhe je 50-50. Mas ne aty do është me dit me intervenu. Dikus s'ka dit me intervenu. Edhe e ka kap edhe paniko. Në rastin që jëmë konë dhëm tjetër, që nga konë veti treti personi që jëmë konë atë shokën tem, e ka kap paniko, zëmë pa tirë mu heq. Edhe tani veç mas një gjysore, ku me ditë kërë jëmë shku, a e shullë, i shkop. Pa vjeqar ka qenë shoko? U konë, veç pak 2009, vëlloj, ma ofër 24 vjetë, 23-24 vjetë, po. 24 vjeqar. Mos ma e ri, me thonë. Shumë e dimshme. Folëm pak për qitë pjesën e heroinës, po na interesën me ditë sakt, me saksu. E kokaina, a kryon varsi edhe cëllat janë që ato efekte që na i vrejna si pasoj varsis ndaj kokainës? Me që me të vërtet dhe të sotit është shumë trendi madhë kokainës. U deshta më ndëllidhësh me Amirin që tha për mbidozimin, aktualisht në databazën tonë a i kena rrëth 150 persona që kanë vdek nga mbidozimi prej heroinës në Kosovë. Tash, mbidozimi që është ndodhë?
na e përmenëm edhe ma herët endofrinat, që ato neurotransmitus, kur nuk jenë të prodhu edhe pohen diçka prej jashtë. Ta që jenë dhe receptor pranus që pranojnë opioidin, apo heroinen, që ato receptor pranus, nëse mushën plët, e sasia, për shumë, nëse ai personës ka marrë një kod gjotë, edhe aktuale, ato, se me thonë që kje duresa, ose doza... Nuk këthime kurë në po, edhe tash, momente si të mërë shte sasi shumë të modhe, receptori pranus nuk e pranën gjithë qatë sasie, dhe do me thonë, se me thonë, ato janë si gotat moshta me ujë, e që derdhët anash në tru. E tash, kapën me receptorin pranus të opioidit është pjesa përgjegjëse për frymorrje. Do të thonë, shumica e njerëzve prej overdozës vdesin prej asfiksimit. Do të thonë, prej mungesës nuk din ma me marë frym, po, prej oksigenit. Po është një terapi që quhet naloxon, e që në shtetet evropiane jepet gjithkon përdoruzët drogave që janë varun për heroines, ju jepet në gjep me majtë. Ajo është ka në formë nazale, nëse një person për shkak unë jam me Amirin, edhe unë po bi overdoz, unë e kam xhep Amirin, më nuk më ma marr prej xhepit, më ma dhon mund hun, edhe aktual më në herë çohesh prej overdozës. Mirë, po këtë të na është në banë në spital, po. Po. Në kuptimin që sot sa lehtë janë çastëshëm të rit me rënë substanca narkotike. Kjo po më intereson që mos kemi raste, mos kemi më statistika... Vecë po, po gjenë mënyra dilerat që është me... Do të thotë, a i beson komplet që ati rëfimit? Po, po, i besoj. Të më thonë, që ashtë të ndo? Po, komplet. E kini user në Instagram, më nëshë me taku për shambull Kronin, mi shkru Kronit, hej, më ka thonë mua Remi që me u taku me ty. Bra, une, jo vish, që shambull për ndërlidhi me një, une që këmë kontaktu me një person një Instagram, për pare falsë. Po. Si të mira, zdi që të kje, zdi që të kje ato, më në qika është të kje, birme, edhe të vinë me post, me 200 euro të vinë me post një mija, zdi sa. TikTok për dalin. Me që veç jenë atë e paret, një prej problemeve kryesore, që e shkakton droga, e cilën e ke të regu edhe në rëfimin tënë, jënë pikërësht paret. Pa. Të regon pak për krizat edhe për qitë pjesën financiare të sajnë. A ke arzu shumë pare për drogën, të the që je detyru edhe me vjedhë, po tiri je detyru me vjedhë, të onë e një dhe familjen të onë, këni konë familjen që s'keni pas pare, po qësh erë deri të qaj moment? Po, ku e gjatë kronë, a kuptën, se në njifëm edhe familjarë është e din tip, ku e gjatë edhe mas nej, onë jam një tip që, thashti, po më bjëm pak më lavdu, po e këm zemrën matë borëse që dëtë. Edhe ta është, ju këmë dhonë në atë kukurvisha, për jashtë i tjepë shaset cilë, se ju më konë edhe jashtë në për Evropë, edhe hajde. Po ta një meta në vetë pa para. Pse meta pa para? Po veta se u rritë doza. O dinë se smërë është i shemëllë vishë me një vi me kalu, që është i ke mejmi 8 orë në orë, të rritë doza. E që ka ndodhë me ty fizikisht kër të rritë doza? A jetë anë në gjendje më me ndjekë që atë trendin me punu, me dalja, apo kërë kërë kërë? Smërë është i me punu, ma, këptën. Unë e për vetë s'kom punu, s'kom ujtë. U konë qëllimi janë vishë me arritë sa ma shpejtë një pare madhe, që me siguru, kjo konë, edhe tani këmë bërë shumë, sa që më dhe shpine këmë shqitë kërëm, dhe në qatë pikë ju morë, në falë zëtit, së jëmë ku jëmë këtu dhe... Dhe në trego procedurat si u shërove? Në një klinikë. Ka dikush që ka nevojë shërove një, si kurse te, dhe ajo apim këtë mesaj. Mas pori njërit, do të, zë këmë thonë zisera dhe me, se për ditë në flasë me lejlej, personi si motër, vla, non, që duhet më konë shumë të ofërt me atë person që është i varën, së është vetë vetja, duhet me afru ofër vetës edhe me, dhe më thonë, me paj që ti për mbështetë. Dhe, mas nej, një klinikë, se më shku në shumë venën, më shku në Arabia, më shku gjithë ka pësku mujtë me gjithë. Klinikë në Beogradë, për cejke për herë të parë këtu, është atje që përpos pastrimit të organizmet të bëjke një farloj barjere të që të këntrua, për të nësë është smujtë psikike, është më shumë sësof fizike kja.
edhe që ajo më dha një shtyt 70%. Edhe fol zotit ajo kë një s'është rehabilitim, është klinik. Mos ti përzina rehabilitimin janë me ka që shkojnë rrimë në vjet atje. Mua aty s'kam ka shumë rrotë që s'kam pas sukses. Piqësoj klinikës ku jam konone gojja ka qenë një shumë e madhe në atë kohë, sot që thash më desh më shit edhe shtëpinë edhe shkova. Po fol zotit ja arrita qëllimet tani mas klinikës duhet prap me nejtë ofrat një personi. Sa kohë je i shëruar? Që një 4 vjet e gjys, shtu, 4 vjet ofr, 4 vjet e gjys. Krejt është ideja, ti edhe pak ashëm vetë e ceki që dësh me marë ti vendimin. Pa. Qka të boni ty, kur ke një moment që tha, a mirë, nale, së shkanë ma? 100 herë këmë thonë, Krona, kuptën? Nale, së shkanë ma, nale, së shkanë ma, se këmë pauzu. Zisë herë nuk e kom ditë as vetë që edhe që kjo kom e konë përfundimi jam që kom e thonë stop ma, kuptën. E shisha që ma vishë përshkoj të shkatru familjen e edhe lindje dhe qika mas në i. Se në përpos që kesh atje në klinikën apet, fillesha me morë, po jo, her pas, jo si ma heret, po her pas hera, kuptën. Shkohu kërësorë konë qika. Qika që e shisha që vishë për rritët, i bune 2 vjetë. Në mirë se kush, kërkush se tes, kishë ujtë me jam një mesaj të momente për gjithë ata që përna shohen, për gjithë njerëzit që kanë kuresht jemi i provu drogat, apo dhe në base mund të marrë një rrugë të keqe? Une, vishë du më ju thonë që mas pari këtu më ngën informimi në përshkolla, në zdia më ahët në herë në i ligjerat, si në shkolla fillore, si në shkolla të mesme, më shku ekstra, me mojtë në ligjerat në për klasa, mi u kalzu shamu, më së shkajone, apo së tjetër kush, që shukone qa mundet me ndodha, kuptan. Informimi është shumë i pakt të shështë një ajon. Prind, që i kam fëmit, e këm mas porit e ata që duhet mi afru ofër vetës, edhe më bo si shok me ta. Avdimës me se prind janë ata shkaktor kërësor, nëse i largujnë fëmit, ata e morin havon që shtojnë anë dhe tani s'din asë ku përfundojnë. Sidomos ata që janë, për flasë me ata që vetë janë prinsët, dhe që vesh nashta janë hinë në këtë rrugë, ku jëmë konune, le ta shojnë atë fmi, djale, apo qikëshe e kanë që ku e lojnë, nëse vazhdojnë. A e shikon gjendje me nda shembulin tënë të mirë shësnisë kështë me shku me majtë? Po, që, pa tjetër që po, një më i ga në sëtë, se ta është i po flasë. Po në që 2 vjetë që jëmë dollë publikisht me kazu për jetën teme, së të kalumë në teme, ku do që ka pas nevoj, një këshilë mi adhonë më shku në Spitalin Europsikiatri edhe më shku në Macedonia edhe, me thonë drejtën asë, se më kanë ashtan, kanë thonë ajde për ta paguin a rrugën, ato s'kum lypë ma pagu, s'pi vëndetit që kam ju dhonë, sa ma shumë këshilarini që mësë me hisë pasha zëtën, shumë kesh ka në e përfundu. Arë, në përfund, sa ju flasim në fëmive dhe kur duhet ju flasim fëmive lidhën me këto substanca? Që, menoj që, po, ata që e përmeni Amiri të ligjeratat në shkolla, në fakt tash me strategjin e rekun dërë drogave, jenë të parapam, ato jenë dy komponenta, zvoglimi ofertës dhe zvoglimi kërkesës, të zvoglimi kërkesës jenë të parapame ku kanë me, që me thonë, kanë mu hartu disa protokollet, disa vëzime. Me u forë me legjeratë? Po, që, si me thonë, me u trajnu stafi akademik i shkolla, stafi profesional për me bo parandalimin e erë shumë brenda shkollës. Për neve si labirent, nëse ne mundemi me identifiku dikën në fillimet e veta, kur ka fillu me përdojt droga, shumë a letë mujna me trajtu dhe shumë a sukses shumë trajtu ataj personë. Më thoi, identifikimi e hershëm është këq të përdorimi i drogave. Përend që a duhet me bo është me diskutu me fëmijët e vetë, me fëmijët e vetë. Zakonisht mosha 14 dhe 16 janë moshat më problematike, edhe fëmijët fillojnë me u distancu edhe prej kontaktit me përendve, edhe prej bisedave. Që që do të më mundu me bo një komunikim të hapun për gjitha temat edhe për temat që janë tabu, në moshën 14-15 vjeqare,
edhe nëse kanë indikacione që fëmija i tyne është të përdorë diçka, është mirë me lyp ndim. Faleminderit shumë që ishit sot me ne. Urojmë që këtë diskutim që bëmni këtu sot të shërbejë gjithë atyre që na ndoqën. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Është kjo pjesa e parë, bloku i parë i Kosova Today. Në blokun e dytë do të flasim për një vrasje. Personi i cili ishte akuzuar për këtë vrasje tashmë është pallur i pafajshëm. Se si shkoi gjithë ky proces dhe pse u shpalli pafajshëm.